Vulin kërkon sulme ndaj Kosovës dhe kryeministrit Albin Kurti dhe çdo individi që ka politika kundër Serbisë. Sërish pas zgjidhje për çështjen e presidentit, LDK thot se i ka dy opsione: konsensus i gjerë politik ose marrëveshje klasike. RDK rrezikon funksionimin për shkak të përmbaruesve, punëtorët sërish mund të mbesin pa paga. Trump pret në shtëpinë e bardhë kancelarin gjerman Merz, diskutojnë për Iranin dhe marrëveshjet tregtare. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajmesh të nderuar teleshikues. Aleksandar Vulin, aktualisht kryetari i Lëvizjes Socialiste në Serbi, ka kërcënuar me sulme kundër Kosovës dhe kryeministrit Albin Kurti dhe çdo individi që ka politika antiserbe. Vulin në një emision në mediat në Serbi ka thënë se Serbia duhet ta sulmojë Kosovën sikur Izraeli e Mosadi që sipas tij sulmon çdo që është kundër tyre. Kryetari i Lëvizjes Socialiste në Serbi, Aleksandar Vulin, ish shef i UDBA-s, ka kërcënuar Kosovën dhe kryeministrin Albin Kurti. Ai në një emision në mediat në Serbi ka thënë se Serbia dhe BiA duhet të veprojnë në Kosovë, njësoj siç pretendon Vulin, Izraeli me Mosadin veprojnë karshi atyre që janë kundër interesave të tyre. Shteti serb duhet të veprojë. Unë pas kësaj do të kërkoja nga shërbimet tona ta krijojë një plan të qartë se si do të merremi me individ me emër e mbiemër, të cilët janë bartës të politikës antiserbe, e ata le të mendojnë se çfarë do të ndodhë. Mundet Izraeli, mundet Mosadi, pse s'mundet shërbimi serb, pse s'mundemi ne? Se Serbia ka kryer sulme kundër shqiptarëve, këtë se ka mohuar. Përkundrazi, Vulin e pranon se din ta bëjnë këtë punë mirë. Ai kërcënon edhe kryeministrin Kurti dhe secilin që ka politik antiserbe. Nuk është që kur nuk kemi bërë gjëra të tilla, e dim se si bëhet kjo. Neve askush nuk na e ka frikën. Kurti hiç se ka problem tu ik marrëveshjeve, sepse nuk friksohet që do të ketë pasoja as ai as ata të tjerët. Sipas Vulin, Serbia duhet të intervenojë në mënyrë që Kosova t'ja ketë frikën Serbisë. Aktualisht Vulin nuk ka asnjë pozitë shtetërore. Megjithatë, ai shërbeu qeverisë së Serbisë si drejtori i zyrës për Kosovë nga viti 2012, ministër pa portofol për Kosovë, shef i BiA-s dhe së fundmi zëvendës kryeministër i Serbisë. Nuk ka dorëzim. Kosova është Serbi. Këto janë mesazhet e vendosura në ambientet e jashtme të ambasadës së Kosovës në Berlin, ka njoftuar kështu Ministria e Punëve të Jashtme. Mbi shkrimet e vendosura përmbajnë slogane nacionaliste dhe nxitëse, përfshirë mesazhe si dhe thirrje të tjera me konotacion propagandistik dhe përçarës. Menjëherë pas identifikimit të këtij akti, Ambasada e Republikës së Kosovës në Berlin ka njoftuar autoritetet kompetente gjermane. Policia gjermane është informuar dhe pritet të ndërmarrë veprimet përkatëse në vendngjarje, përfshirë hetimin e plotë rrethanave dhe identifikimin e përgjegjësve, thuhet kështu në komunikat. Sërish janë takuar kryeministri Albin Kurti dhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku për të diskutuar lidhur me emrin e presidentit. Megjithatë, edhe pas këtij takimi nuk ka pas një zgjidhje, por nga LDK thanë se kanë folur për dy opsione: ato të harmonizimit të gjerë politik dhe një marrëveshje klasike mes LDK-s dhe vetëvendosjes. Në tretë brenda 7 ditëve me kryetarin e Lidhjes Demokratike Lumir Abdigjikun, kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka quajtur konstruktiv, por zgjidhje për emrin e presidentit nuk pati. Takimi shkoi në atmosferë konstruktive, mirë po kur ka diçka të re do të njoftojnë. A se letra do të në për Vjosa Osmani? Kemi zgjidhje, por do të njoftojnë se ka bëhet. E Lidhja Demokratike u mblodh pas takimit. Besjan Mustafa tha para gazetarëve se ata ofrojnë dy opsione për çështjen e presidentit, përmes një konsensusi të gjerë politik me një kandidat që vjen si pajtueshmëri nga të gjitha partitë politike, ose përmes një marrëveshjeje politike klasike, në këtë rast mes LDK-s e vetëvendosjes. Sipas tij, deri tash asnjëra s'ka ndodhur. Mund të ketë takime të ardhme në këtë ditë. Kemi pra afat deri më 5 mars në orën 12 të natës, pra që të zgjedhim presidentin.
Jemi të hapur për takimet e radhës, nuk besoj që ne do të refuzojmë dhe një takim nëse ftohet, por natyrisht me shpresën që do të kemi një zgjidhje drejt zgjedhjes së presidentit të ri. A i tha se grupi parlamentari partisë së tij është unik, megjithatë nuk dha përgjigje nëse do ta votonin Vjosa Osmanin edhe për një mandat në krye të shtetit nëse ajo do të propozohej. Thash edhe një herë, e kanë pamundur tash të flas për emrat përveçse. Tha fillimisht dy partitë politike do të pajtoheshin që do ta zgjedhin së bashku presidentin, pa e përsëritur veten, do të pajtoheshin mbi parimet, kriteret dhe në fund për emrin e përveçshëm. Pra duhet të jetë një emër që pajtohen dy partitë politike së bashku, jo njëra tim për në emrin tjetrit. Sa i përket mundësisë për shkuarin në zgjedhje të jashtëzakonshme, në LDK thanë se partitë politike vazhdimisht duhet të jenë të gatshme për zgjedhje, megjithatë në këto rrethana ato janë të panevojshme dhe nuk i duhen Kosovës. Takimet e ditëve të fundit mes liderëve të partive nuk kanë prodhuar ndryshim qëndrimesh, ndërsa vendi rrezikon të hyjë në një krizë të re politike, në rast se kuvendi nuk voton për emrin e kreut të ardhshëm të shtetit në 48 orë të mbetura. Vazhdojmë edicionin me të tjera lajme. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte u prit në Shkup me nderimet e larta shtetërore nga presidentja e Maqedonisë së Veriut. Atje Rutte foli edhe për Kosovën. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte u prit në Shkup me nderimet e larta shtetërore nga presidentja e Maqedonisë së Veriut, Gordana Siljanovska. Në konferencën e përbashkët për media me Siljanovskën, Rutte tha se KFOR-i vazhdon të luajë rol të rëndësishëm për sigurinë e qëndrueshme në Kosovë. KFOR-i vazhdon të luajë një rol themelor në mbështetje të sigurisë së qëndrueshme për të mirën e të gjithë njerëzve që jetojnë në Kosovë. Ne do të vazhdojmë të sigurohemi që KFOR-i të mbetet i fuqishëm dhe i jap për qëllimin e tij. I pyetur nëse do të intervenojë NATO në rajone përfshirë nga konflikti në lindjen e mesme, Rutte tha se NATO nuk është e përfshirë në ngjarjet në lindjen e mesme, por do të angazhohet për mbrojtje të plotë nëse ndonjë vend antar sulmohet nga Irani. E dim që Irani është eksportuesi i kaosit dhe përgjegjës për dekada për sulme terroriste dhe tentativa atentatesh. Nga përvoja ime personale dhe nga vendi im ku ekziston diaspora iraniane e rrezikuar nga regjimi iranian, mund t'ju siguroj se NATO nuk është e përfshirë në konflikte, por do të mbrojë çdo pjesë të territorit të antarëve të NATO-s. Komandantët tanë ushtarak punojnë çdo ditë dhe për këtë kanë një qasje 360 gradë, duke marrë parasysh çdo kërcënim terrorist. Presidentja Siljanovska në fjalën e saj tha se Maqedonia e Veriut është aleate besnike e NATO-s dhe kontribon për sigurinë e të gjithë rajonit. Do të ndrojmë tani temë. Në dhomat e specializuara në Hag ka vazhduar gjykimi në rastin ndaj Thaçit, Smakajt, Fazliut, Kuçit e Kilajt me dëshmitarin e dytë të prokurorisë, punonjës në Institutin e Kriminalistikës Holandës. Ai foli për disa dokumente të analizuara që janë përdorur si provat prokurorisë në këtë rast gjyqësor. Në vazhdon e gjykimit ndaj Hashim Thaçit, Bashkim Smakajt, Isni Kilajt, Fadil Fazliut dhe Hajredin Kuçit për pengim të drejtësisë. Të martën, pyetjeve është përgjigjur dëshmitari i dytë i prokurorisë, ekspert i kriminalistikës në Institutin e Kriminalistikës së Holandës. Ai është pyetur për analizimin e disa dokumenteve të printuara që u përdorën si prova nga prokuroria. Çfarë bën ky institut? Çfarë pune bën ky institut? Përgjigje. Po, Instituti i Kriminalistikës është një agjenci pra Ministrisë së Sigurisë së Drejtësisë. Ne ekzaminojmë prova për gjykatësit, partnerët, drejtësinë penale. Në thelb, ne bëjmë gjurmimet e materialeve, instrumenteve, mjeteve, ekzaminojmë objekte të ndryshme, gjurmimin në këto objekte për të evidentuar çfarë gjurme lidhet me cilin dokument. Për shembull, gjurmimin që le një printim, por mund të bëjmë dhe krahasimin edhe bëjmë dhe analizën e vendngjarjeve. Pas prokurorisë, dëshmitari u mor në pyetje nga mbrojtja e Thaçit dhe të tjerëve për dokumentet e analizuara të marra nga të akuzuarit, derisa seanca shumicën e kohës ka qenë mbyllur për publikun. Seanca në dhomat e specializuara të Kosovës në Hag vazhdon të mërkurën.
Radio Televizioni i Kosovës po përballet me rrezikun e tërheqjes së mbi 800.000 eurove nga llogaritë e tij pas një procedure përmbarimore të iniciuar nga kompania Grand Media. RTK ka kërkuar shtyerje të pagesës deri në vendimin përfundimtar të Gjykatës Supreme, duke paralajmëruar se ekzekutimi menjëhershëm mund t'i bllokojë llogaritë, të rrezikojë pagat e punonjësve dhe ta dëmtojë funksionimin normal të transmetuesit publik. Sipas ligjit për procedurën përmbarimore, përmbaruesi mund të shtyjë ekzekutimin deri në 6 muaj. Megjithatë, përmbaruesi privat Flamur Bogaj ka ofruar vetëm një shtyerje 30 ditore, duke lënë mediumin publik në një situatë potencialisht fatale për funksionimin normal të tij. Radio Televizioni i Kosovës po përballet me një nga presionet më serioze financiare të viteve të fundit, një procedurë përmbarimore që rrezikon të paralizojë funksionimin e transmetuesit publik, procedurë kjo që parashet tërheqjen e mbi 800.000 eurove nga llogaritë e transmetuesit publik. Bëhet fjalë për një procedurë përmbarimore të iniciuar nga kompania Grand Media, me pronar Enis Ujkanin pas aktvendimit të Gjykatës Komerciale. Më që rast është refuzuar prapësimi i RTK-s dhe është lënë në fuqi urdhëri përmbarimor i dhjetorit të vitit 2025. RTK ka kërkuar shtyerje të përkohshme të ekzekutimit financiar deri në vendimin e shkallës së dytë, duke argumentuar se tërheqja menjëhershme e mjeteve do të shkaktonte bllokim të llogarive operative, pamundësi për pagesën e pagave të punonjësve dhe përmbushjen e obligimeve kontraktuale bazike. Sipas kërkesës së RTK-s, institucioni ndodhet në pamundësi objektive financiare, pasi ende nuk është bërë ndarja e buxhetit për këtë vit, ndërsa ekzekutimi menjëhershëm do të rrezikonte funksionimin normal të transmetuesit publik. Nga ana tjetër, kreditori ka kërkuar zbatim të menjëhershëm të përmbarimit përmes bllokimit të llogarive bankare, duke theksuar se procedura është juridikisht e konsoliduar dhe se detyrimi duhet të realizohet në tërësi. Megjithse të dyja palët kanë parashtruar mjete të jashtëzakonshme juridike, revizion pranë Gjykatës Supreme dhe janë në pritje të vendimit. Ndonse përmbaruesi privat Flamur Bogaj ka aprovuar pjesërisht kërkesën e RTK-s duke shtyer për 30 ditë ekzekutimin, nga 18 shkurtit deri me 20 mars 2026. Ai nuk ka dashur të flasë për mundësinë e shtyrjes për 6 muaj, kur edhe ligji për procedurë përmbarimore mundson një gjë të tillë. Flamur Bogaj përmes telefonit i ka thënë RTK-s se nuk pranon të deklarohet në asnjë formë për këtë çështje. Sipas ligjit për procedurën përmbarimore, neni 63 paragrafi 1 specifikon se organi përmbarues mund të shtyjë përmbarimin në bazë të nenit 61 dhe 62 të këtij ligji për kohën të cilën e vlerëson të arsyeshme, duke i marrë parasysh rrethanat e rastit konkret, por jo më gjatë se 6 muaj përveç në rastet kur vlen paragrafi 3 i këtij neni. Ajo që e bën këtë rast edhe më të ndjeshëm janë elementet që dalin nga komunikimet mes palëve. Përveç insistimit për zbatim të menjëhershëm të përmbarimit, kreditori këtë rast në Grand Media me pronar Enis Ujkanin ka paraqitur oferta për marrëveshje që përfshin kushte të reja kontraktuale dhe angazhime vitet në vijim. Kjo situatë ngre dyshime serioze nëse presioni financiar po përdoret si instrument ndikimi ndaj transmetuesit publik në një moment kur RTK ndodhet në pamundësi objektive financiare dhe ende pa ndarje të buxhetit për vitin aktual. Megjithatë, rreziku për tërheqjen e mjeteve mbetet prezent, ndërsa menaxhmenti i RTK-s paralajmëron se një veprim i tillë do të kishte pasoja serioze për stabilitetin financiar dhe funksionimin institucional të transmetuesit publik. Në këtë pikë, çështja nuk është vetëm financiare, është çështje mbrojtjes së institucionit publik nga një veprim që mund të ketë pasoja zinxhirore në funksionimin e tij. Madje një paralizim financiar do të nënkuptonte cenim të drejtë të interesit publik, rrezik të vendeve të punës dhe destabilizim institucional. RTK ka paralajmëruar gjithashtu ushtrimin e mjeteve të mëtejshme juridike duke konsideruar situatën si një rrezik serioz për interesin publik dhe funksionimin e një institucioni me rëndësi kombëtare. Radio Televizioni Publik gjendet në pozitë të dëmtuar si pasojë e një procesi që boron nga kontrata e vitit 2011 me kompaninë Grand Media për realizimin e misionit Kush do të bëhet milioner. Ndërprerja një anshme e kësaj marrëveshjeje ka prodhuar pasoja të rënda financiare për transmetuesin publik duke detyruar atë të përballet me një pagesë që në kushte aktuale buxhetore konsiderohet tetë e rëndë dhe potencialisht fatale për funksionimin normal të mediumit publik. Luftrat e krizat në botë kanë dëshmuar disa herë ndikimin në furnizim dhe ngritje të çmimeve tek shtetet që varen nga importi. Ndonse Kosova vazhdon të varet nga mallrat e huaja,
Eksporti gjatë këtij viti ka shënuar ngritje. Sipas Institutit GAP, edhe në 2025 eksporti i shërbimeve ishte më i lartë se vitin paraprak. Varësia ndaj mallrave të huaj me vite të tëra e ka bërë Kosovën shtet të brisht ndaj krizave globale. Megjithatë, statistikat flasin për zhvillim pozitiv në vitin e fundit, pasi eksporti është rritur e importi ka nisur të bie. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, vetëm në janar të këtij viti, Kosova ka eksportuar mallra me vlerë 60.2 milion euro, ndërsa importi ka shkuar në 426.1 milion. Krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar, i bie që eksporti është rritur për 0.8%, ndërsa importi ka rënë për 10.1%. Ndërkaq, sipas Institutit GAP, në 2025 Kosova ka eksportuar shërbime në vlerë prej 3.9 miliard euro, apo 15% më shumë se në 2024. Nga Instituti GAP kanë thënë se për çdo 1 euro të eksportuar si shërbime, Kosova ka importuar vetëm 44 cent. Ky raport mes importit dhe eksportit është ndër më të mirët në rajon dhe me gjerë. Zakonisht shtetet e mëdha kanë pothuajse të balancuara eksportet dhe importet, si për mallra ashtu edhe për shërbime. Nga dogana e Kosovës thonë se kanë krijuar lehtësira për operatorët tregtar. Në tetor të vitit 2022 kemi pa një progres të jashtëzakonshëm edhe duke ofruar lehtësira ulje të kostës për operatorët tonë tregtar, po edhe duke përshpejtuar kohën dhe eliminim të procedurave të panevojshme. Gjatë këtij vitit ne synojmë që së shpejti të fillojmë edhe me zhdoganimin para arritjes. Kjo nuk kupton që i tërë formaliteti për dërgesat që janë në import dhe në eksport të përfundoj para se malli të arrijë tek doganët. Kosova si vjet ka eksportuar më së shumti mallra në Shqipëri, Maqedoni të Veriut, Gjermani e Itali. Ndërsa ndër produktet që u eksportuan më së shumti ishin ushqimet, pijet dhe duhani. Ndikimi i luftës në Iran ka filluar të ndjehet në ekonominë e Kosovës. Çmimet e derivateve po vazhdojnë të ngrihen, teksa njohës të ekonomisë paralajmërojnë rritje të inflacionit. Në terren janë shtuar inspektimet. Për shkak të varësisë nga importi, thuhet se krizat globale ndikojnë direkt tek xhepi i qytetarëve. Raketat ranë mbi Iran e ndikimi i konfliktit atje u ndje menjëherë në Kosovë. Kjo pasi me të filluar luftimet në Iran, naftëtarët nesën tin ngrisin çmimet. Të hënën ato të naftës silleshin rreth 1,25 euro për litër, të martën rreth 1,30 euro. Keqpërdorimi jo vetëm që është bërë dhe gjatë luftës në Ukrainë që e kishim, po dhe gjatë tranzitive të tjera globale që është bërë, keqpërdorimi është bërë menjëherë mezi kanë pritur tregtarët me ngrit çmimet. Kështu që do të ishte mirë që institucionet me qenë suqer në këtë veprim, me i përcjell çmimet tregtare, me përcjell tregun përgjithësi, pasojat e ngritjes së çmimit të naftës vren menjëherë në konsumin e përgjithshëm, në konsumin e tregut, sepse mezi presin kushtimi që thënë tregtarët që të ketë ndonjë lëkundje pak a shumë edhe e parashikuar, respektivisht e planifikuar që ata të ngrisin çmimet, edhe këto kanë bërë që viteve të fundit të kemi një mos rezistencë. Në rast se luftimet vazhdojnë për më shumë se një muaj, njohës të fushës paralajmërojnë çmime edhe më të larta të derivateve e bashkë me to pastaj edhe të shërbimeve e produkteve tjera. Nëse ndalet, si të them, mos furnizimi, nga kjo ngushtica të pritet një inflacion global të ketë, por nëse skenario është që të ndalet dhe të shihet me alternativa tjera të furnizimeve, atëherë mendoj që do të ruhet ekonomia globale nga këto ndikime. Ngritja e çmimeve me të filluar luftimet ka ngritur dyshime për keqpërdorime. Nga Ministria e Industrisë kanë thënë për RTK-n se Inspektorati Qendror i Mbikëqyrjes së Tregut ka intensifikuar inspektimet në terren. Mirë po nga dhoma e tregtisë dhe industrisë thonë se zhvillimet në lindjen e mesme do t'i rrisin shpenzimet e prodhimit për bizneset. Lufta ndikoi indirekt në rritjen e çmimeve të produkteve tjera, të cilat afektuan jashtëzakonisht shumë në vendin tonë. Edhe te ky rast, fazat e para që u pan është ndikimi i rritjes së çmimit naftës. Urojmë që të kalojë sa më shpejt kjo krizë mos zgjat, sepse mund të ketë edhe efekte
të tjera për të cilat ndoshta për momentin nuk mund të paraqitojmë, po që rreziku është i madh. Për shkak të varësisë nga importi, krizat në botë disa herë kanë ndikuar në ngritjen e inflacionit në vend. Me të nisur luftimet në Ukrainë, çmimet e derivateve ishin ngritur në Kosovë, teksa pas tyre edhe ato të shërbimeve e produkteve ushqimore. Inspektoria hetuese në divizionin e marrëveshjeve të ndaluara të Departamentit të Mbikëqyrjes së Tregut në Autoritetin Kosovar të Konkurrencës, Gresa Latifi, është pezulluar nga puna me arsyetimin për sjellje jo profesionale, të papërshtatshme, konfrontuese, mungesë të respektimit të hierarkisë dhe ka përmbajtje të papërshtatshme në komunikimet zyrtare. Këtë vendim Latifi e ka quajtur të padrejtë dhe tendencioz. Ajo vlerëson se pezullimi është bërë për shkak të ngritjes së zërit ndaj disa çështjeve që ajo i ka cilësuar shkelje. Autoriteti Kosovar i Konkurrencës ka pezulluar përkohësisht nga puna Gresa Latifin, e cila ka shërbyer si inspektore hetuese në divizionin e marrëveshjeve të ndaluara të Departamentit të Mbikëqyrjes së Tregut. Këtë vendim e ka quajtur të padrejtë dhe tendencioz Latifi, e cila ka thënë se pezullimi është bërë për shkak të ngritjes së zërit ndaj disa çështjeve që ajo i ka cilësuar shkelje, e për çka i është drejtuar edhe organeve të drejtësisë. Gjatë këtyre 2 viteve, i kam 13 masa disiplinore, në dikush jashtë mundet me thonë se çfarë shkelje pas ka bërë mrena kjo, vlen të sektohet që gjitha këto masat i kam fitume, kjo tregon që ato kanë qenë të qëllimshme, pa bazë ligjore dhe pa prova. Pezullimi im i cili u bë mediatek nuk është pezullimi vetëm, për periudhën e njëjtë kohore jam pezulluar 2 herë nga vendi i punës, që do me thonë kam edhe një paraprak. Ndaj ti kam ushtruar ankesë në Komisionin Pavarur Mbikëqyrës, i cili është në procedura dhe pepres vendim i cili besoj që do të kthehet në favorin tim. Latifi ka kritikuar institucionin se e kanë përjashtuar nga një rast i rëndësishëm hetimor në të cilin ka qenë anëtare e grupit punues për më shumë se 2 vite. Në media, unë jam nxjerrë si zyrtarja jo profesionale, pra ku është profesionalizmi këto, nëse unë e thirrë për kthim të ligjshmërisë brenda në institucionet dhe kërkoj ligjshmëri brenda saj, po ashtu njoftoj bordin për parregullsi të paligjshmëri që janë të ndodhur brenda. Ndërkohë, Autoriteti Kosovar i Konkurrencës pretendon se inspektoria Latifi gjatë ushtrimit të detyrës së saj ka pasur sjellje jo profesionale. Sipas kërkesës për fillimin e procedurës disiplinore, ajo në vazhdimsi ka sjellje të papërshtatshme, konfrontuese, mungesë të respektimit të hierarkisë dhe ka përmbajtje të papërshtatshme në komunikimet zyrtare, ku sjelljet dhe komunikimet brenda institucionit karakterizohen nga gjuhë, sjellje e tone provokuese dhe jo profesionale gjatë orarit të punës, krijon insinuata dhe shpif akuza të pabazuara ndaj kolegëve, autoritetit drejtues dhe vendimarrjes institucionale, cenim të rendit administrativ dhe disiplinës në institucion, si dhe të i kalimi kompetencave funksionale dhe mos respektim i vendimeve dhe hierarkisë organizative. Në vendimin që e posedon RTK, thuhet se Latifi pezullon nga puna deri më 4 mars të këtij viti, për çka e njëjta nuk ka të drejtë ankese. Dhuna në përshkolla po shfaqet gjithnjë e më shpesh si një alarm për shoqërinë kosovare. Rasti i fundit në shkollën Pavarësia në kryeqytet ka rikthyer në vëmendje çështjen e sigurisë në institucionet arsimore, por ekspertët paralajmërojnë se ky nuk është një rast i izoluar, pasi vlerësojnë se dhuna në shkolla është pasqyrimi i një krize më të gjerë sociale që nis në familje, përshkon sistemin arsimor dhe prek institucionet e rendit të mirëqenies sociale. Ndërkohë, autoritetet komunale në Prishtinë thonë se kanë ndërmarrë masa konkrete për forcimin e sigurisë dhe parandalimin e incidenteve të ngjashme në të ardhmen. Dhuna e shfaqur në shkollën Pavarësia në kryeqytet ka nxitur reagime të menjëhershme institucionale. Pas incidentit, drejtori i shkollës dhe një mësimdhënës janë suspenduar, ndërsa ndaj të miturit është iniciuar rast penal për veprën sulm, por për te këtij rasti konkret, ekspertët thonë se bëhet fjalë për një problem më të thellë dhe të përhapur në sistemin arsimor dhe në shoqëri. Eksperti i arsimit Gjavit Regjaj vlerëson se dhuna në shkolla është reflektim i një krize më të gjerë shoqërore. Problemi është në tërë sistemin, jo vetëm arsimor, po edhe në pjesën e shoqërisë dhe shtetit dhe të sistemit që ka të bëjë edhe lidhet me sistemin arsimor, që do me thënë,
Problemi është edhe te organet dhe procedurat e rendit dhe ligjit, problemi është të shërbimet sociale, problemi është të trajtimi i delikventëve të mitur. Të gjitha këto probleme janë rezultat se as familja, as shkolla, as shoqëria kosovare nuk ju kemi përshtat kushteve të reja të modernitetit në shoqërinë tonë. Edhe sociologu Gen Zërza e sheh fenomenin si pasojë e një vargu faktorësh social dhe ekonomik. Problemet apo dhunat që cilat po na shfaqet nëpër shkolla, këto janë vetëm si një pasojë, se problematika është pak më komplekse. Kemi një farë forme, jem të shku një farë sipërfaqe, jo të përshtatshme të tabanit, si që thojnë, të krizës identitetit vleror, duke filluar së pari. Kemi probleme të cilat fillojnë nga familja, por kemi fëmijë të cilat kanë probleme raporte familjare brenda shtëpisë. Në anën tjetër, institucionet komunale në kryeqytet thonë se kanë ndërmarrë hapa konkret për rritjen e sigurisë. Drejtoria për siguri dhe emergjenca, në bashkëpunim me Drejtorinë e Arsimit dhe Policinë, ka hartuar strategji dhe plan veprimi për siguri në shkolla. Në buxhetin e këtij viti kemi parapo dhe është një plan që është duke u zhvillu bashkërisht edhe me drejtori tjera që të kemi ofiset të sigurisë në shkolla. Është një projekt i ri i cili është në zhvillim e sipër, i cili do të ketë çdo shkollë do të ketë nga një oficer të sigurisë në shkolla, i cili do të jetë përgjegjës për sigurinë shkolla. Sipas tij janë shtuar edhe patrullat policore me zyrtar të uniformuar, ashtu edhe me rroba civile në afërsi të shkollave fillore dhe të mesme, me synim parandalimin e incidenteve dhe krijimin e një mjedisi më të sigurt për nxënësit. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh të nderuar teleshikues. Ju falenderojmë që na ndoqët. Natën e mirë dhe mirupafshim.